Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Lidhja e Rinisë Shqiptare në Turqi, AGB TV. Jemi në Stamboll të Turqisë dhe njëkohësisht jemi të lidhur drejt për së drejti në manastir me Sibela Alimovska, kryetare e organizatës qeveritare 22 nëntori, një vajzë punëtore e cila vazhdimisht çdo vit ndërmerr aktivitete të mbajtura gjatë nëntorit, sidom edhe gjatë muajve të tjerë. Si fillim, doam të ju prezentojmë, vetë ajo të ju thotë disa fjalë të shkurtëra për veten, që ta njihni më mirë. Faleminderit Sibela që pranove të jesh sot me ne. Me shumë emocione, e kam pranuar ftesën të jem pjesë së bashku me shqiptarët e Stambollit, të cilët i ndjej shumë afër zemrës, i ndjej shumë afër manastirit, edhe pse me kilometra jemi shumë larg. Unë i përshëndes në mënyrë speciale nga qyteti i alfabetit ata shqiptar të cilët historikisht u dëbuan nga manastiri dhe ishin kohrat më të vështira politike dhe ekonomike. Kështu që ata për neve sot e kësaj dite janë pjesë e këtij djepi, pjesë e gjithë Shqipërisë, edhe pse me shumë vështirësi komunikojmë në gjuhën shqipe për arsye se disa prej atyre e kanë humbur shkaku i asaj që ata u transferuan në Stamboll dhe jam shumë e lumtur që sot në një farë mënyre do të jemi së bashku për të ndarë këto çaste të bukura festive kushtuar ditës së alfabetit dhe kongresit të manastirit. Po, faleminderit shumë që ndave kohë. Tani më shumë të na tregoni për 22 nëntorin, ditën e alfabetit, për kongresin e manastirit. Se dim që u zhvillua në vitin 1908 nga 14-22 nëntorit, ku morën pjesë shumë delegat nga shumë qytete të ndryshme. Për këtë ngjarje, nëse keni mundësi të na tregoni më gjerësisht pak për shikuesit tam në Turqi. Prej 14 deri në datë 22 nëntor, të gjitha ata dietarë të rilindjes tonë kombëtare u të buën në manastir për ta unifikuar alfabetin në gjuhën shqipe dhe për ta krijuar kongresin e manastirit i cili rezultoi me pavarësinë e Shqipërisë. Një moment shumë i rëndësishëm për shqiptarët, për arsye se fituam një alfabet me të cilën shkruajmë dhe me të cilën flasim në sot shqiptarët. Është me të vërtet një moment historik si për qytetin e manastirit, ashtu edhe për gjithë shqiptarin. Ne kemi një përparësi shumë të madhe që godina ku është unifikuar alfabeti Shqip gjindet në manastir dhe dua të përqoj fjalë për shëndetëse për të gjithë ata, sidomos për institucionin e Ministrisë të Kulturës, Ministrisë për Veçqeverisje Lokale, të cilët ndihmuan në restaurimin e godinës të alfabetit shqip që ishte lënë pas dore vite me radhë. A kishte si vjet shumë të interesuar se tani që jemi më në kohë pandemisë dhe kemi probleme pak se me kufit për të ardhur atje, a kishte shumë të interesuar prej jashtë dhe gjithashtu prej Maqedonisë? Më besoni se shqiptarët nuk i kanë dalë as pandemia që të vinë në manastir. Besoni se brenda kësaj jave kam pasur shumë misafir nga Shqipëria dhe nga Kosova, të cilët enë ka serdhen për të vizituar qytetin e manastirit. Unë nga kryetare e shoqatës 22 nëntori i lë kompetencat e të qenërit kryetare dhe i marë kompetencat e të qenërit një guvit e mirë e qytetit, sepse ka njerës edhe pse janë shqiptarë dhe jetojnë në Kosovë dhe në Shqipëri, mirë po, disa nga ato nuk kam pasur mundësi dhe rast për të ardhur enkas në manastir për të vizituar këtë qytet të bukur dhe kaq të rëndësishëm për historinë dhe për kulturën shqiptare. Unë mundohem me mundësitë mia që t'i shëtis në për qytet, t'i qoj deri tek qyteti i lasht i lirë, Herakleja, për të vizituar godinën e alfabetit, për të paqar shinë e vjetër, e cila edhe ajo ka një histori edhe një kultur të gjërë dhe të gjatë, për të vizituar Shirokësokakun e manastirit. Të falenderojmë ty që të kemi edhe gjithë Shqiptaria mburet me një person si ti. Thank you.
shumë mirë si Bella se ishe sot pjesë e emisionit ton. Në emër të gjithë shqiptarëve të Turqisë, ju faleminderojmë dhe shpresojmë që do shihemi prapë në emisione tjera. Unë gjithmonë ka një vend të Arnaut Male, si më duket se ka emrin, edhe në Bajram Pasha, ku unë gjithmonë kur vi në Stambol frymëzojmë në këto vendes. Po, jeni të mirë se ardhura gjithmonë, në gjithë kohë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Urime ditë alfabetit edhe nëse nuk takohemi përsërish online, do të kisha dashur paraprakisht t'ju uroj edhe festën e flamurit shqiptar. Urime festa e flamurit, urime edhe festa e 22 nëntorit ditës alfabetit. Ju faleminderit shumë. Gjithat mirat, mirë pashë. Mirë pashë.